Ankohemi shpesh edhe me sa duket me kalimin e viteve ankesat shtohen, sidomos kur flitet për dhimbjen e gjunjve. Edhe fillojmë pastaj, edhe hamendësime, teorit, më dhëm nga kjo, më dhëm nga ajo, e kam kështu, e kam kështu. Derisa dorzohemi, shkojmë tek specialistët, shkojmë tek ortopedi dhe më pas ndjekim të gjitha hallkat e sistemit dhe mbrim në një pikë ku kontaktojmë fizioterapeutin. Dieter Stambo është një fizioterapeut i ftuar sot në studion e shëndetësisë. Dieter, përshëndetje, mirë se vini. Kënaqësi, mirë se gjeta. Tani gjunjët, pse dhëmbin këta të shkret gjunjë, çfarë ndodh? Si e përktheni ju fizioterapeutët dhimbjen e gjurit? Tani gjuri është një nga artikulacionet e trupit i cili ka, si themi, peshën kryesore të gjatë gjithë jetës. Ka peshën fizike, ka peshën e aktiviteti që ne bëjmë në jetën e përditshme. Gjunjët janë ato që ndikohen shumë në momentin kur ne kemi të bëjmë me një aktivitet sportiv profesionist, cilët janë kanë një degenerim në një shkallë më të lartë tek sportistët elitar. Gjuri po prapastaj është dhe një artikulacion me një grad të mbyllur lëvizje, i cili ka vetëm një lëvizje fleksion dhe ekstension bledhje dhe shtrirje. Mund të jetë faktor dëmtimi dhe një incident nga një rotacion i brendshëm apo jashtëm i cili na sjell dëmtime të disa kompartimenteve të gjurit që janë ligamentet apo meniskët. Por unë mendoj që për temën që ju më keni ftuar sot, besoj që problemi më të madh e kanë moshat e mëdhaje, të cilat që i shfaqen problemet e gjurit të pakuptimta në disa lloj pozicionesh, dhimbjet që vijnë zakonisht vijnë nga një artroz e hershme në një gradë të parë apo një gradë të tretë. Edhe në fakt unë dua të rri, ja ku e kemi një artikulacion të gjurit. Po. Tani çfarë ndodh këtu? Ky është okay, ka probleme ky gjuri? Ky është një pamje laterale i cili neve në arrim të shohim artikulacionin e gjurit që është i përbërë nga femuri, nga tibia dhe nga patela. Në këtë në këtë plan tjetër tani shohim edhe pjesën e muskujve dhe të ligamenteve, tendinave që marrin pjesë në artikulacionin e gjurit. Unë mendoj që pjesa më e madhe e problemeve vjen edhe nga hiperaktiviteti, nga pesha shumë e madhe fizike, e cila na sjell pastaj edhe dëmtime të artikulacionit gjurit. Kryesoria tek problematikat e artikulacionit gjurit janë diagnoza, e cila mund të arrihet me anë të një rezonance magnetike për të parë dhe kompartimentet që bëjnë pjesë menisit që janë lateral dhe medial. Janë ligamentet kolateral medial, që ligamenti brendshëm dhe jashtëm, ligamenti kolateral lateral dhe dy që është anterior. Jeni kthyer ndërkohë anatomisë së gjurit. Që është kruçati anterior dhe posterior. Ne në këtë pamje shohim vetëm anteriorin. Anteriori është ligamenti më kryesor i gjurit, i cili në momentin që ne pasojmë një rupturë si pasojë një incidenti, është i pari gjenerueshëm që do operim patjetër. Po u dëmtua ky, kemi kirurgji automatikisht. Duhet patjetër kirurgji sepse duke qenë që neve mund ka shumë njerëz që jetojnë me ligamentin e kputur në pamundësi të një interventi, por me kalimin e viteve do na sjellë një artroz të pashmangshme, dhe e cila pastaj do kalojë në një protezim të gjurit që do ndryshon kompartimentet e kockave me materiale titani dhe do na duhet pastaj që çdo X vite, por kjo është një temë që diskutohet me ortoped. Terapia që një fizioterapist ndjek për sa i përket artikulacionit gjurit është e shumë ndojshme, por zakonisht gjithë pacientët që vinë tek fizioterapisti, siç thatë dhe ju, kur kalojnë të gjithë hallkat, vinë në një fazë që artikulacioni gjurit është i bllokuar, që i humb rrëmi artikular, nuk kanë vështirësi shumë të madhe në ndërmbulim, sidomos në ngjitjen dhe në zbritjen e shkallëve që është tregusi kryesor i problemeve të gjurit, momentin që një pacient ka vështirësi në ngjitjen dhe në zbritjen e shkallëve, aty ka filluar që gjuri të ketë dhënë alarmin që diçka nuk shkon. Terapia konsiston në... Do t'u pyes për terapinë, por dua të qëndrojmë këtu një moment, sepse ju, sidomos, problemet që trajtohen nga fizioterapeuti i lidhet me moshën. Po. Edhe thatë avancimi i moshës e bën edhe më problematike situatën, kur fillojnë ato degenerimet, qoftë ligamenteve, qoftë sipërfaqeve që takohen me njëra tjetrën.
Po të lidhura me profesionin, për shembull, ne në studio kemi kameramanët. Po. Edhe janë gjithë ditën e ditës në këmp. Për orë të tëra u duhet edhe që të rrinë statik në një pozicion. Pesha të ndryshme trupore. Po. Orë të zgjatura, pesha që vazhdon qëndron aty dhe kjo gjë përsëritet gjatë gjithë jetës. Pra është profesionale. Po, patjetër. Marrim një dermatologe, jam unë. Rri gjithë ditën në këmp duke manipuluar mbi pacientin. Edhe orët shkojnë gjatë gjithë ditës. Sërish pesha të ndryshme trupore, por edhe pozicionime të ndryshme. Të tilla profesione e bëjnë gjithashtu një indikacion fizioterapin për gjurin apo varet se çfarë ndodh aty. Këto dy këto profesione që ne folëm, kameramanët dhe ju që keni po themi një profesion dhe që janë pafund të tilla profesione. Zakonisht në supermarket problematikat më të mëdha të artikulacioneve të gjunjëve i kanë njerëzit që janë që pacientët që ushtrojnë një lloj profesioni tepër të madh fizik dhe pacientët që kanë një profesion shumë pasiv, cilët që nuk i aktivizojnë shumë gjymtyrët e trupit. Tani, çdo artikulacion, pjesa kryesore që i jep gjithë shëndetin e artikulacionit janë muskuj. Momentin që ne nuk bëjmë absolutisht asnjë lloj aktivitetit fizik, tipit palestër, ushtrime të ndryshme në shtëpi me një peshë minimale për të aktivizuar gjithë grup muskuj dhe e ansis inferiore të kafshës që janë muskujt quadriceps dhe hamstring, që janë dy grup muskujt kryesor të artikulat, të cilët janë dhe muskujt që bëjnë lëvizjen e drejtimit të këmbës dhe mbledhjes të këmbës, që për drejtimin merr pjesë quadricepsi që është muskul shumë i rëndësishëm për artikulacionin e gjunjë. Unë i them gjithë pacientët, momentin që ti ke një punë relativisht pasive, që e ke në pozicione fikse gjithkohës që ose duhet të rish statik, ose duhet të rish ulur për një kohë shumë gjatë, mirë është që duhet bësh një lloj aktiviteti fizik, siç mund të jetë edhe palestra. Ajo mund të ndihmojë për riforcimin e muskujve, siç ju thash pak më parë, dhe duke riforcuar muskulaturën ne eliminojmë një ngarkesë tek gjurit. Në momentin që ne kemi një tonus muskular të shëndetshëm, eliminojmë një pjesë shumë të madhe të lodhjes që ne pësojmë në momentin kur ne mbyllim orët e punës të një dite, kemi shumë të leta, nuk kemi asnjë lloj shqetësimi. Momenti që ne, sidomos tek femrat, zakonisht mbas kalimit të një moshe kur fillojnë dhe periudha e menopauzës, atëherë trupi nuk prodhon më estrogjenin për të ushqyer kocën dhe rezulton që të jetë rezulton që shkaku i një artroze është shumë i avancuar dhe duke pas po prap muskujt dhe shumë të dobët, sidomos zakonisht pjesa më e madhe nga eksperjenca që kam që po bëj gati thuajse 10 vite, shumica e pacientëve të gjinisë femërore shfaqen e dhimbjes se kanë nga pjesa mediale e gjurit. Kjo vjen si pasoj që muskujt që aktivizohen më pak janë muskujt e brendshëm. Pra në pjesën e mesme të gjurit. Po, dhe kjo bën që pacientët referojnë një dhimbje e ndjesin kocë gjithmonë. Kjo zakonisht krijohet nga tre grup muskuj që janë semitendinozi, gracile dhe sartori që janë muskuj që përfundojnë në pjesën e brëndshme të gjurit dhe inflamacioni këtyre tre muskuj mund të shkaktohet dhe nga dopsimi muskulaturës mediale të kofshës dhe nga fillimi një artroze. E mira është plani partë të ditë flasë për si janë fazat e fizioterapisë, mirë është që të fillohet të bëhet një kombinimi disë elektroterapisë edhe terapisë manuale. Pra fute në lojë dhe aparaturat në fizikë? Në këtë rast, unë nuk jam shumë pro i pjesës elektroterapisë, po në momentin kur ne kemi të bëjmë me inflamacione akute, kur janë sidomos të artikulacioni i gjurit, mirë që ne të japim dhe një ndim me anë të aparaturave për një stimulim më të madh të gjakut, për një eliminim pak më të shpejt dhimjes, që ne vetë na japi një përshpejtim më të madh për të arritur që të fillojmë pastaj që të bëjmë një lloj pjesë tjetër terapie që konsiston më shumë pastaj në riforcimin e muskulaturës, riedukimin e ecjes, sepse në momentin që ne kemi dhimbje, neve na ndryshon totalisht skema e qëndrimit, skema e ecjes, sepse vetvetiu njeriu është bërë që neve nga momenti kur na shfaqet një problem në trup, ne të kompensojmë nga kraut, nga gjymtyra e kraut tjetër. E shëndosha. Dhe kjo pastaj bën që se shumë
gran mosh që un kam pas pacient, edhe post operator që mund të kem bërë dhe proteza, thonë që si ka mundësi që un kam bërë protezë gjurin e majtë dhe tani më ka filluar dhe ideati. Problemi është që kur ti e shtyn shumë kohë, është ajo që e ke pasur sëmurë. E ke pasur për një kohë shumë gjatë problem dhe ti thua ta shtym dhe pak, ta shtym edhe duke kaluar gjithë, duke transmetuar gjithë peshën nga gjymtyra, po marrim rastin e djathtë për të eliminuar ngarkesën nga gjymtyra e majtë, ti fillon që degeneron dhe artikulacionin nga gjymtyra nga hana e djathtë. Kjo pastaj do të përshpejtojë që ti të bësh një ndërhyrje edhe nga krahu i majtë dhe nga i djathtë. Normalisht unë mendoj që duhet të jetë pjesa e mjekve, duhet t'i shpjegojnë gjatë gjithë kohës pacientëve për gjëra që duhet ndërmarin, mënyre të ushqyerit është shumë e rëndësishme, dieta ushqimore, marrja e disa lloj integratorve, vitaminave, dhe fizioterapia është diçka që se shumë pacientë thonë, Diter, do kem nevojën, ushërova, neve arrim që të rehabilitojmë. Momentin që ti nuk bën këshilla që unë t'jap, që ti duhet merresh me veten, duhet të bësh ushtrime me natyrë, stretching, zgjatjen e muskujve, riforcimin e muskujve. Në rast se ti nuk i bën këto lloj detyre që merr nga fizioterapisti, ty do të përshpejtohet koha shumë shpejt që të vish po prap për të rifilluar prap terapinë. Është shumë e rëndësishme që pacienti duhet ndjeki të gjithë këshillat që një mjek apo një fizioterapist i jep për mënyrën e ndryshe të jetuarit nga ajo që kam bërë më parë. Tipit që duhet filloj që të merret pak diku shtojë më shumë vëmendje vetes. E qartë. Deri në momentin Diter që kemi ardhur tek ai riabilitimi dhe pastaj do japim listën me këshilla. Flasim pak për atë momentin fillestar të vendosjes së protokollit të fizioterapisë. Që një pacient të vi dhe ta marri këtë protokoll, duhet të bëjë ekzaminime për para, apo rekomandohet nga ortopedi, apo unë vi direkt edhe të tani, kam probleme me protokollet e rehabilitimit, si çdo vend botës, gjithmonë janë me ortopedi është ai që vendos për protokollin e rehabilitimit. Normalisht edhe fizioterapisti, duke qenë marri shumë unë, duke qenë që kam edhe një eksperiencë të gjatë si fizioterapist, pa tjetër që dhe unë me studimet që kam bërë gjatë çdo viti me pacientet e mi me x problem, në këtë rast me teme që kemi sot për gjurin, kam arritur që dhe unë me mendin time të përshtas në bazë edhe të pacientit një lloj protokolli që ndahet në disa etapa. Etapa e parë, gjithmonë është në rast se kemi të bëjmë me një pacient që ka një algji, një dhimje shumë të lartë, kemi të bëjmë me një edem mjaftueshëm të madhe, gjë e parë është që ne duhet ulim edemën dhe duhet ulim dhe inflamacionin. Ndoshta kjo inflamacioni dhe edema ka dhe mënyra të tjera që ato i sugjeron ortopedi që mund të jetë me injeksione për të përthithur edemën apo dhe me antiinflamatorëve për të ulur dhimbjen. Normalisht edhe antiinflamatorët po prapi dhe në pacientëve, sepse pjesa më e madhe e pacientëve që vuajnë nga këto dhe probleme janë pacientë që mund të kenë edhe probleme mund të kenë presion të lartë arterial, që ka një tension të lartë. Momentin që ti merr antiinflamator, bën që të shtohet fluksi sanguin, që të rritet presioni gjakut dhe na shfaq pastaj probleme më fatale se sa nga kjo që mund të ketë. Kështu që unë i rekomandoj që më mirë fizioterapi, arrim ta ulim dhimbjen me terapi natyrale, sepse dhe aparaturat që një fizioterapist përdor kanë disa efekte anësore që janë tipit që rrisin në momentin që ti ke një plagë, nuk duhet ta është mos e logjike që nuk duhet të aplikojmë. Momentin kur ne kemi probleme me parametrat vitale, patjetër që nuk duhet ta aplikojmë. Me pak fjalë, tipi elektroterapia ka të gjithë energjitë natyrale që neve na rrethojnë çdo ditë të jetës. Unë mendoj që fizioterapia, sidomos në fazat e para, kur ne kemi një dhimbje shumë të madhe të gjurit që kemi një bllokim, ka një efekt shumë të mirë. Shmang medikamentet dhe përpasoj edhe shmang medikamentet dhe përshpejton edhe kohën e rikuperimit. Sa gjatë një seancë fizioterapie? Jemi akoma në stadin e inflamacionit. Unë në klinikën time
një pacient maksimumi një seancë zgjat 45 minuta, që është më së mjaftueshme për t'i arritur që t'i japim. Dhe si hartohet programi? 45 minuta vjen 3 herë në javë, 4 herë në javë? Në fazat kur jemi në faza kronike, mirë është që sepse dhe fizioterapia është një lloj medikamenti që duhet merret në kohë të caktuar. Mirë është që kur kemi të bëjmë një artikulacion që është shumë inflamuar, mirë është që seancat e para 4 deri në 5 seancat e para të bëjmë çdo ditë. Momentin, siç thash, që momentin që bie inflamacioni, dhe edhe fizioterapisti ka mundësi që të kombinoj pastaj edhe elektroterapin me anë të ushtrimeve apo me anë të terapisë manuale për t'i dhënë pastaj edhe një rritje shumë të ngadalt, sepse momentin që ne mendojmë që në pamjet parë gjuri ka një pamje më të mirë për sa i përket edemës dhe tentojmë që t'i japim një përthyrje në thonjza me dhunë, neve mund t'i rikthejmë po prapë pacientit dhimet e mërparshme. Unë du t'i bëjë dhe një thirje nga studimet që bëjë dhe nga trajnimet që nga bërë, shumë mjek, flas mjek për ndimor, thonë që kur fizioterapia nuk duhet jetë me dhime. Pra, kur nuk duhet jetë me dhime, sepse neve na jep regres. Pondje u dhimbje gjatë kryes fizioterapisë, nuk është momenti për fizioterapi. Jo, po nuk është dhe mirë që pacientin të ndjejë dhimje gjatë terapisë. Neve, si profesionistë, duhet gjejmë një kënd tjetër të lëvizjes, gjithmonë duke shmangur dhimjen tek pacienti, sepse pacienti është me dhimjen. Ne japim dhe dhimjen gjatë kohës fizioterapisë, nuk arrim që t'i japim asnjë lloj feedbacku. Pas daljes nga stadi inflamacionit, pra iku, okay, e kryem, dhe fillon, vazhdon programi me fizioterapin rehabilituse, që është më i avancuar tani. Gjatë kësaj periude, pacienti mund të bëjë aktivitetet të tjera, mund të afiloj pikrisht atë aktivitetin fizik, apo duhet jetë gjithsesi monitoruar, ju jepni një, le të themi, program ushtrimor? Unë zakonisht preferoj që momenti që pacienti mbaron terapitë, protokollin e rehabilitimit, me këmua, unë atëherë i sugjeroj që pacienti të bëjë mënyrë autodidakte, duke qënë që kemi bërë unë maksimumi i rehabilitimit dhe i protokollit që unë vendos të një pacient është nga 10 deri në 12 seanca. Gjithmonë flasim në pacient që nuk janë postoperator, sepse në pacientin në rast se ka bërë një ndërhyrje të artikulacionit gjurit si pasojë një rekonstruksionit ligamentit, një dëmtimi post-traumatik të menisjeve, atëherë rehabilitimi është pak më i gjatë. Po në rastin e një gjuri që ka një inflamacion të menjëhershëm si pasojë një mingarkese fizike apo si pasojë një fillimi të një artroze, unë preferoj që dhe mendoj që benefitet mund të jepen ndërmjet 10 dhe 12 seancave. Kur janë të ndara, pjesa e parë është për uljen e inflamacionit dhe pjesa e dytë pastaj kombinohet elektroterapi bashkë me terapi kinezoterapi, terapi fizike. Zakonisht gjëja e parë që bëhet vlerësimi i pacientit, bëhet vlerësimi i tonusit muskular, perimetri, që maten të dy gjymtyrët inferiore për të parë që ka ndonjë diferencë në tonusin muskular midis këmbës së majtë apo të djathtë. Në rast se pacienti ka një ulje të tonusit muskular, pas uljes së inflamacionit, që ishte faza e parë e fizioterapisë, neve duhet fillojmë që t'i rrisim tonusin muskular. Duke rritur tonusin muskular, ne arrim që t'i japim një stabilitet dhe një komoditet shumë të mirë gjurit. Kjo është me pak fjalë, se normalisht ju jeni edhe ju mjekë dhe ju e dini që problemet nga pacientin pacient ndryshojnë. Patjetër, sepse pacientët thonë, zakonisht unë kam një praktik punën që pacientët sjellin njëri tjetrin. Dhe pacientët kur sjellin njëri tjetrin thonë, Dieter, shif se pacientja që po vjen ka të njëjtin problem me mua. Pasnjëherë nuk janë të njëjtë. Nuk rezulton që ka të njëjtin problem. Por ndërkohë ju na përmendët Dieter dhimbjen si një flamur i kuq, i cili del aty dhe thotë, stop, nuk vazhdohet me fizioterapi. Apo duhet të ndryshosh këndin, si kurse ju thatë, jo me këtë procedur, duhet të kalujem në diçka tjetër. Ka flamurit të tjerë të kuq fizioterapia në dhimbjet e gjurit, cilat janë rastet e tjera që kundërindikojnë atë në mënyrë absolute? Nuk rekomandohet që të bëjnë fizioterapi. Kundërindikimi, në momentin që ne, duke qenë që anësit inferior janë të predispozuar edhe sidomos për vena varikoze,
është një flamur i kuq që neve nuk duhet t'i japim një rezativ me anë të elektroterapisë apo me anë të masoterapisë kur ne duam që të tjerë relaksojmë sado pak muskulaturën, aty është flamur i kuq, neve nuk duhet të veprojmë mbi një vend varikoze. Zakonisht janë të shfaqura në pjesën e muskujve të pulpës që vinë përcjellen deri lart, pastaj mbi artikulacionin e gjurit. Ky është një flamur i kuq që nuk duhet të aplikohet fizioterapi mbi venet varikoze. I këshillohet pacientit që mund të bëjë një ekodoble për të parë si është vena, sa përqind është e bllokuar, ka rrezikshmëri. Në rast se ky lloj ekzaminimi është okay, që vena nuk ka probabilitet që na sjellë ndonjë problem më të agravuar nga ai që ka pacientin, ne atëherë mund të vazhdojmë dhe me anë të eksperiencës që një fizioterapist ka, arrin që të bëjë një lloj teknike tjetër për sa i përket riabilitimit të artikulacionit gjurit. Një flamur tjetër i kuq që është kryesori të rikthehen të njerë është kur me dhimbje terapinë, sepse momenti që ti ushtron presion, sidomos në humbjen e fleksionit, që janë gradin e përthyrjes së artikulacionit gjurit, shumica tentojnë që t'i japin me dhunë që t'i rikthejnë gradin. Është shumë e gabuar. Në qartë. Është shumë e gabuar. Ne jetojmë në një kohë ku interneti zë shumë vend. Edhe aty ofrohet informacion pa fund. Po ofrohen edhe tutoriale pa fund. Edhe dikush mund të marri vetë përsipër që të bëj fizioterapinë. Pyetja e parë, ke pasë raste që pacientët kanë tentuar të bëjnë vetë fizioterapinë në kushtet e shtëpisë apo të kanë thënë nuk kanë provuar këtë ushtrimin, këtë lëvizjen e tjerë? Zakonisht pacientët që ju thoni që shohin tutorial janë pacientët që mund të bëjnë mënyrë autodidakte ndonjë ushtrim për natyrë zgjatjen e muskujve apo riforcimin e muskujve. Por gjithmonë e rëndësishme është të shmangim Google-in, të shmangi informacionin nga interneti dhe të shkojnë të një profesionist. Dhe pse jo, në rrasë se pacienti nuk ka të shkallë dëmtimin, nuk ka të shkallë algjie e dhimbje, mund të t'i bëjë dhe shumë kolaj dhe ushtrimet në shtëpi, me anë të një tutoriali, me anë të një tutoriali që mund të shfaqë një video me ushtrimet për kace, mund t'i bëjë shumë kolaj, nuk ka se. Por gjithmonë, ajo që thamë në fillim të intervistës, është rëndësishme diagnoza. Dhe këtu vjen pyetja ime e dytë, çfarë ndodh nëse unë marë përsipër që t'i bëj vetë ato ushtrimet fizioterapeutike në shtëpi? Tani, në gjurën mjekësore, faza e dhimjes ndahet në një shkallë, që është nga 1 deri 10. Në rast se ti ke një shkallë dhimje 4 ose 5, që është shkalla diku në mesin e nivelit të dhimjes, në rast se ti bën ushtrime që nuk janë të durat për artikulacionin e gjurit, ti do të shkaktosh vetes një inflamacion akoma më të madh, i cili do të reduktoj më pas edhe deambulimin, që është gjëja më problematike te pacientët, dhe pacientët atëherë fillojnë që të merakosen ti momentin kur thon doktorun nuk po ecë dot, thon. Doktorun s'po dal dot nga shtëpia sepse nuk i kam mundësit që të kem një ashensor dhe kam të pa mundur që të zbrezë dhe të hypi shkallë. Mira është, prandaj u thash, duhet shkojmë të profesionistën. Diter, unë më falenderoj që u kisha të ftuar. Është shumë kënajsit që t'jem në studion dhe i ftuar të kju dhe gjithmonë koha kalon jashtë zakonisht shumë shpejt kalon. Edhe pse folëm vetëm për një artikulacion për gjurin. Unë shpresoj që pacientëve që në ndjekin ti genyur sa do pak në punë gjithë këto këshillat dhe unë i përcjedhe dhe njerë diçka që duhet pa tjetën shkojmë të profesionisti. Nuk duhet i lenë dhimbjet sepse neve si shqiptar kemi qef që t'i shtymë gjërat, gjithmonë bëhemi doktorët e vetës, apo mund t'a kem nga i ftofje, jo po mund t'a kem nga i lodhje, gjithmonë shkoni të profesionisti. Sa më herë shumë tjetë diagnostifikimi problemin, aq më shpejt është edhe riabilitimi. Faleminderit. Faleminderit edhe për mesazhin Dieter Stambo, fizioterapeut. Folëm për fizioterapinë për dhimbjet e gjurit. Një tjetër ndërprerje do të jemi në pjesën e tretë të shëndetësimit me personazhin frymëzues.